vajza që kur ka lindur me atë problem në frymarrje. Në një vit e 2 muaj që si lajta u bllokua fare. U fshtodhën doktorë dhe thanë, kjo s'ka rrugë zgjidhje tjetër vetëm se do aperohet në frymarrje. Pyetoshëm, qysh do miki ngoca në anëtuar një vit e 2 muaj? E aperuam, kam ndenjë 2 javë shtruar në spital. Gjesi, si që jemi në normal, nuk e ka frymarrje në shu. Gjesi merë frym vetëm me antat i tubit, shumë pak merë si që marim neve. Më shumë rrinë në spital, se sa në shpi dimrit. E shumë e rezikuar. Gjithë natës, unë nuk flej njërë si nenë, këshu vetëm me endra, ngrijem, e shikoj gjithë natën. Kujtohet njërë, se e kishte e që kur unë ngrita e gjeta, vetëm ishte nxirë, amdu edhe duart ishte nxirë. Qupës mi e shkëputur tubi. Mi ka ikur pjesa e vogël iku poshtë, pjesa tjetër nga lila. U tremë, ka qenë natë e vitit ri. Të gjithë festonin në përshpi, u rria në përdyrë të spitalit. E kam i marë në fshatit, beratit kemi ikur për gjithë natën prapën Tiranë. Kur e që tupi nuk merë të të frymë. Po zbur i frymë a jo vdes. Më vresh shumë se jam ndryshë nga shokë, ndryshë nga njerëzi. Kur i ki rrugës, kur i ki në për spitale, shoti njerëzit. Se di gjalli ka mu, në shoti kejtë. Kam tur. Unë bërë si gjeri e trupe dhe dhe ike. Ka rase që ka sharë në orën e mësimit, ka përgjikua, i smurë të oshte. Që ke atë në tup, ti ke atë gjënë në fytë. Mija qaja shpit, qaja do të tje. Dhe të është një qëra mane. Kutët shpirti. E më që ikin punë më rimendja vetëm të vajza. Asë më rimend tjetër. Qështë do vetë të gjejë? Do qatë bëj? Do punosh? Do ushqesh? Me qëfar punojmë, me ku të dalim, që punojmë, me pun krau, me dhe shpinë se kam time. Për mua është shumë jetë e vështirë, fëmi po rritën, që për në smurë e kam, nuk që halë në shpisë, vetëm të shroj vajzëm. Shikoj shumë të dorësuar vetën, se nuk kam të ardhura shumë. Punoj vetëm sa për të ushqyer vetëm fëmijët. Ka qenë shumë e vështirë në përdyrët e spitalit dhe që të jep një shpresë një njeri. Këtu nuk i api rrugë, zgjidhi asnjëre. Ka të në doktoreshe që rrugëllohet veqëm në Gjenovë. 17.000 euro i kushtonë ta, po nuk e di, të sakt. Vetëm të kju kam gjellu shpresa i me fundit të. Unë ba t'ju kërkoj shqiptarve që të jenë para që të nëndimojnë motrën time, të betë si gjithë fëmijët e tjerë, të ishtë që të betë si njerëzit, si njeri normali. Shumë, për s'kam që atë bëj. Ndurojmë.